Shqipëria dhe Malizi kanë avancuar bashkëpunim ekonomik dhe tregtar mes dy vendeve duke filluar nga koriku i vitit 2018. Mbledhja e parë përbashkët mes dy qeverive në Shkodër i dha impuls shkëmbimeve tregtare. Forumi i biznesit i organizuar nga Dhomat e Tregtisë dhe Industrisë dhe Agjencia e Investimeve të dy vendeve dhe deklarata e përbashkët shoqëruar edhe me 7 marrëveshje dhe memorandume mirëkuptime për bashkëpunim Ishin një api mirë për një cilësi të retë marrë dhe në dy Dy vendet bashkëpunojnë në projektet më të rëndësishme me impakt jo vetëm bilateral, por dhe rejonal si autostrada dhe rëtiko dhe njane, shtimi pikave kalimtare kufitare, lidhja infrastrukturore me zvelipojës dhe ulqinit dhe tjera. Në gjithë e bashkëpunimit në fushën e të rëktis për bashkë, turizmit, energjis, transportit, bujësis, IT-s, përpunimit të drurit, tre vitë më parë, ka angazhuar rreth 170 përfaqësues të kompanive të dy vendeve. Bashkëpunimi me Malinezi është përqendruar në zbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara ndërvite, në si dhe ato të nënshkruara së fundi. Ekspertët kanë theksuar se Shqipëria dhe Malizi kanë hapësira të gjera bashkëpunimi mes tyre, sidomos në fushën energjetike, të infrastrukturës rrugore dhe korridore, të turizmit etj. Bashkëpunimi ekonomik ka ruajtur një trend pozitiv, ndonse nuk përputhet me nivelin e lartë të dialogut politik shkëmbime të rektare në vitin e fundit kanë qenë në nivelin e rreth 75 milion dolar. Nga viti 2020 dheri në fund viti 2022, eksportet shqiptare dhe rritmar lëtësi u zhjuar me rreth 500%, dërsa importet me rreth 525%. Suficitit të rektar me malinezi është rritur me 430% nga viti 2010 deri në vitin 2022. Gjatë viteve të fundit, volumet tregtare mes Shqipërisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, Kosovës, Serbisë, Maqedonisë së Veriut, Bosnjës dhe Marit janë rritur ndjeshëm jo vetëm nga lehtësimi i procedurave tregtare, se sa nga nisma private bizneseve që kanë vlerësuar me leverdi tregtinë afër kufive për produkte që më parë i faturonin në vende më të larta. Të dhëna zyrtare mbi tregtinë e jashtme tregojnë se gjatë vitit 2022, Shqipëria realizoi mbi 10% të tregtisë me vendet e rajonit, nga 6.5% të indikatorëve më parë. Që nga viti 2018 deri në vitin 2022, Shqipëria ka një suficit tregtar sistematik me rajonin. Kjo do të thotë se vlera e mallrave të eksportuara në rajon është më e lartë se sa vlera e importeve.